بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. والله زرتن درشم لسم الله سبحانه وتعالى që me këtë fjalë që Allahu i ka caktu t'i thej, inshallah fillimisht Allahu është i kënaqur me to. Gjithashtu e lusmi Allahu subhanahu wa ta'ala që këtë fjalët e Allahu subhanahu wa ta'ala dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjejnë vend në zemrën e besimtarit. Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an i Kerim ka thonë: ومن أصدق من الله حديثا. A ka dikush që e thot fjalën më të mirë se Allahu subhanahu wa ta'ala? A ka dikush që mundet me fol ma mirë se flet Allahu subhanahu wa ta'ala, ai cili neve dhe na ka kriju? Në dersin e kaluar e fillum një temë e cila mendoj se është me vërtet shumë me rëndësi, pararësia se ki mëkat apo ki mjerim i ka kaplu çdo shtëpi apo e ka kaplu çdo rini. Për këtë arsije, inshallah, do të njihemi gjithashtu me disa fjalë të Allahu subhanahu wa ta'ala që flasin rreth kësaj tematike. Ndërsin e kaluar folëm dhe tham se shkaqet të cilët na kanë bën që ta zgjedhmi këtë temë dhe të flasmi me të për ta janë shumë shkaqe, janë më shumë se një. E njëna prej atinëve shkaqe që e përmenëm, tham pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Irbad ibn Sarije, tregoj për nga meri sallallahu alaihi wasallam dhe tha: fe innehu men ja'ish minkum fe sejra khtilafen këthira. Tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, a i cili do të jeton ma vonë do të shofe shumë disa ndryshime, e me dëvërtet ne jemi ato ndryshime që sot jemi duke i përjetu. Kjo nëse vërteton dhe tregon diçka, na ban me dije se për nga meri Allah ka fol prej anës a Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe sot na me sinët e tonë, sot na me veshët e tonë, sot na jemi gjithë duke i përjetu ato ndryshime tek mesi apo te shoqëria islame. Kjo nëse vërteton dhe tregon se pejgamberi Allahut nuk flet prej vetës ati, por flet prej anës Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra Allah i dashur musliman, ata të cilën du me ta thonë, du me ti thonë ato fjalë të cilët i ka thonë Allahun Kurani Kerim, që i ka thonën Allahu subhanahu wa ta'ala: ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasulu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Si takon muslimanit e as muslimanës nëse cakton dhe Allahu subhanahu wa ta'ala dhe urnon për një sen, nuk ti ka takon as besimtarit e as besimtarës që të mendojnë që të zgjedhin atë veprojmë apo mos të veprojmë. Nëse ndalon Allahu subhanahu wa ta'ala,
আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা ত্রেগন কোরআনী কারীম আইতিলি দন মেছেন বেসিম তার সিজদান আল্লাহ রাইতিলি দন মুতাকুমে আল্লাহ উন ফাছে বার নকি তাকন আতিরেছে তে বয়ন জেদে না তো না তো রেগুলোর তে সিলত আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা কাদন পরাতো আতন দালে সাচি কান্দালু নকি তাকন বেসিম তার ইতমে মেন্দু দে মেথন আতালো আমস্তালো ata bajta vazhdoj apo të ndërprej pararësie kja që flet nuk është një njeri cili flet si kur ti po është Allahu subhanahu wa ta'ala që t'ka kriju ai cili don ma shumë se ti e don vetën tone di Allah i dashën musliman se Allahu nuk ndën të ndalon një send i cili është i dobishëm për ti e në këtë dunja dhe në khiret po Allahu subhanahu wa ta'ala të ndalon një send për çka për shka këse ai send ash i damshëm për ti e në dunja dhe në akhirat wallahi allahu të don ma shumë se sa ti e don vetën tane për këtë arsye do të flasmi sot do të flasmi disa ajetet kurani kerimit që flasin rreth kongës apo muzikës mirë po para se me fol për ta ne si të tekëm dersin e kalum fillimisht duhet të njifemi apo të njifemi me kongën se çka e kena për qëllim ata për arsye se sot thashme të madhe njerëz apo musliman i e kanë kaplu e ka kaplu kitë merë edhe kjo katastrofë e cila Allahu subhanahu wa taala për këta dhe pejgamberi sasem kanë folë në Kur'an dhe në sunet gjithashtu duhet do e mos të njifemi fillimisht se çka e kena për qëllim kongën për arsije se për fat të keqë tham disa dietar kanë shku dhe kanë thonë se këndimi cili konga apo muzika e cila nuk ndikon negativisht në zemër nuk ash haram e vllai dashur musliman ti për të qenë i qartë edhe për ti pas qartë argumentet që nditën e gjikimit kur dish për Allah subhanahu wa taala ki e mu pit për çdo sen që e ki vepru atër ndëgjoj fjalët e Allah subhanahu wa taala dhe fjalët e pejgamberit sasem për arsye se ajetin të cilën e cekëm pak për para thamë se nuk i takon besimtarit e as besimtarës nëse cakton Allahu subhanahu wa taala diçka e ai të thot pas taj të mendon dhe të zgjedh dhe të thot ka thon filan dietari apo ka thon filan njeriu për arsye se ndëgjoj një rivajet që e transmitohet nga Abdullah ibn Abasi kur shkoi në haç duke qëndru në haq duke qenë Abdullah ibn Abasi në haq e pase Othmani e pase Ebu Bekri dhe Omeri radiallahu ta'ala në huma e pan dhe than se në mina me i falen namazin komplet katër e qatë ibn Abasi tha wallahi e kam pape nga meri sasem që i ka falen këtë vend dire qatë për ata ju këshilloj që i dhe ju t'i falni dire qatë njerëz ju argumentun dhe u arsjetun për Abdullah ibn Abbasit dhe i than o biri Abbasit neve na ka thon Ebu Bekri dhe Omeri kështu tha vallaj kam frikë se Allah po shlon gur prej qieli tha une po ju tham ka thon pej nga meri Allah ju po më thoni ka thon Omeri dhe Ebu Bekri Ebu Bekri dhe Omeri kush ishin ata bura ishim shumë të mdhej me gjitha ta kur të ash kundështim me fjallën e Allah dhe me fjallën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe atë mendim e ka me ijtihad inshallah ish për blejet për ijtihadin dhe mundimin e ati që e ka bo merë po prej neve nuk në takon që me pasu rrugën e tire për çka për arsie se Allah në ka porosit që ta ndjekmi dhe ta pësojmë rrugën e Allah dhe rrugën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për këtë arsie çdo fjalë dështon ati kuran që kodështim me fjallën e Allah dhe fjallën e pejgamberit sasem palat Ebu Hanifja imam Nu'man ibn Thabiti Allah që ofti knaqër me ta tha nëse ta konu me një hadith të vërtet edhe ki hadith i vërtet e kundështon mendimin tim tha me në fjallën tim edhe për plasën e për muri për arsije se une tish në konë gjall në kishi gjith ati ku ash hadith i vërtet Ebu Hanifja duke qenë në haqë dhe pyti njani prej talebeve të ti dhe i tha ja imam, a ban njeri ju me hi në pantolonët e ati një hram Ebu Hanifja tha jo
tha nuk ban mehim pantolonet e ati një hram. Tha ja imam, tha mbo nëse nuk ka i hrame, a ban me teshet e ati mehin i hram. Ebu Anifja tha ja, tha nuk ban mehim, tha nuk di për këta argument. Ker një djetar për rëth Ebu Anifës dhe i tha, tha ja imam, une e kam dëgju për nga merin sallallahu alaihi wasallam, e kam dëgju shok të për nga meri sasem, që na kanë tregu dhe kanë thonë për nga meri sasem, a i cili nuk ka i hram, hin me teshët e ati që i ka një hram. E pas taj talebja e cila e pytje Ebu Anifën dhe i tha, ja imam, qëfar mendimi tashke? Tha ka mendim pas fjales për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye transmetohet me një rivajet që Allahu subhanahu wa taala disa këtë rivajet e kanë bënë të dop, mirë po disa dietar këtë rivajet kanë thonë se rivajeti është i mirë. Erdhën di njerëz te pejgamberi sa sem dhe i thanë ja Rasulullah, ki filoni arçi me xhenati e ka shtinë narën teme. Tha po ti, tha ki filoni, tha jo ki e ka shtinë narën teme. Atëra pejgamberi sa sem dikoj. Gjikoj mes këtinve të dive, e këto pasi që dolen për të për nga meri sallallarësem, thanë shkojmë jamormi mendimin dhe Ebu Bekrit. Thanë shkojmë jamormi dhe Ebu mendimin Ebu Bekrit, qka po na thotaj. Shkun të Ebu Bekrit, trokit ndër dul Ebu Bekrit, tha urnoni, tha e kena na të dit një problem, e kena problemin e mejgjës. Tha e atër, tha po shkonit e për nga meri sallallarësem, se ajdin me gjiku. Parasije se ash për nga meri Allah, tha kemi qenë të aj, po patëm dëshirë dhe mendimin tanë me morë. Tha Ebu Bekri, s'ka mendim pas fjales për nga meri sasem. Edhe hini mreni Ebu Bekri, ato thanë shkojmë të Omeri. E gabuna drezën kur thanë po shkojmë të Omeri. Shkojmë të Omeri trokit e ndirë. Dull Omeri tha unë nëni, tha në ato ditë jemi që kena një problem. Tha unë nëni qëfar problemi keni. Tha kështu dhe kështu. Tha po pse s'keni shku të për nga meri Allah. Tha kemi qenë të aj dhe të Ebu Bekri. Patëm dëshirë dhe mendimin tanë me morë. Pararësie se tia Omer i e filoni dhe filoni. Tha prit një pak se gjevabin e juve e kam dhomën të eme. Hini mrena e mërë shpatën dhe jakputi të dive kokën dhe tha, kja është dënimi i atinve të cilët lipin fetfa pas fetfa së Allah dhe për nga meri sasem. Allahu subhanahu wa taala e zbritin e ajet në suratu An-Nisa që tha Allah në Kur'an, fela wa rabbike la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Tha jo, ende s'kan besu ata për derisa ti plotsojnë tre kushta. Në këta jet Allahu subhanahu wa taala ja kushzojnë besimtare që do e mos duen ti ken ato ti bartin me vete këta tre kushta për me konsideru ata si besimtar. Kushti i parë tha, për çdo çështje e vogël apo e madhe do e mos duhet me ju kthi Kurani Kerimi dhe Sunetit për nga meri sasem, me pyt ata qka kanë mendim apo qka thojnë për këta që donë me bon, ti që donë me bon trekti, ti që donë me martu vajzën tane, ti që donë me bon biznis, qka dush vepron këtë dunja. Fillimisht duash me pyt qka ka thonë Allah dhe qka ka thonë për nga meri sasem. Ti që ki e fabrik apo ki e dugojnë këtë dunja, a ki e një pëntor që ti ban letrat për arsije se thot a i din ligje, a ki e një advokat i cili ti hec dhe ti regullon dokumentet e tua, kush ash a i cili ti regullon dokumentet e tua të Allahujot, a ki gjithë dhe një person, a ki gjithë dhe një njeri apo tije, ke për këta as faktikis ki mendu, a tije për robë e pagun për shka për mos të ema me të mshel dugajën tane, apo mos me klinon ti e ndënim. A kurse ki elhamdurillah shumë hoxallar që slipin prej ti e kur gjon, vetëm lipin prej ti e mu konsultu dhe me pyt këta që i du me bon, a ka thonë Allahu subhanahu wa taala dhe pe nga meri sallallahu alaihi wasallam që ban apo kjo nuk ban, për arsije se këta janë, kjo është për fundimi et, ka thonë nuk kanë besu për deri sa çdo çështje nuk pyesin çka ka thonë Allahu dhe çka ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam.
i diti kush tha Allah subhanahu wa ta'ala. Tha pasi që gjikon Allah dhe pejgamberi sasem, nuk gëzon muslimonit mi arket, edhe me u mundu aj me gjet nja që i thot ban, ban s'ka gajle. Zgëzon besimtari, pasi që Allah thot nuk ban, atine duhet mi arë mirë që i ka thonë Allah subhanahu wa ta'ala s'ban. Për arsije se thot mjeritun, kështë e bo edhe kështë e hub dunjan dhe akiretit. A peshe Allah, po thot zban, vallaj aj nuk thot zban, vetëm se ash e damshme për mu, pa une jam shkurt pams, e cila nuk shof ma shumë se ata që e kam para hapëve të mi, apo para kam vetëmia. Për këtë arsije, kushti dit, për të me qenë besimi it ishë ndosht, që me dalë për Allah të faqe barë, duhet që ti ta kuptojsh dhe të i dërzosh dhe t'ishe i pajtu me ata që Allah subhanahu wa ta'ala ka thonë. Ka thonë wa yusallimu teslima, dhe kushti i tretë që të dërzohet asaj që e ka thonë Allah subhanahu wa ta'ala. Që ti donë me plëcu besimin tanë, duhet që ti plëcojsh këto kushte. Për këtë arsije dhe na, do të ndalmi dhe do të shohmi çfarë vendimi ka pa shëriati mbi këngën apo muzikën, na të cilët çdo kerë edhe çdo shtëpi, mbrëmje, mëngjes dhe ditën dhe natën, ndëgjohet kënga dhe muzika dhe krenohu me to. A thuat Allahu subhanahu wa taala, për këtë nuk ka fol në Kur'an, apo nuk ka fol pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Për këtë arsye fillimisht do të njoftohu se cilën këngë apo cilin llojin të këngës Allahu subhanahu wa taala dhe pejgamberi sasem e kanë bën haram. Konga është një lloj poezie. Për këtë arsye, mbi kaq shkurtë do t'i përmendmi llojet e poezive dhe cilët janë poezit halal dhe cilët janë poezi haram. Për arsye se edhe poezit nuk janë të një lloj. Kanë thonë dietarët islam, poezit janë dy lloj. Disa poezi janë të mira e disa poezi janë të këqija. Pejgamberin sallallahu alaihi wasallam kur e kanë pyetën për poezin dhe i kanë thonë, që këtë hadith e ka transmetu, e kanë zerë Imam Tabarani në Muajjemul Kebir nga Abdullah ibn Amr ibn As, po ashtu e kanë zerë këtë rivajet Ebu Jala në Musnedin e ti nga Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Ka thonë pejgamberi sasem kur e kanë pyetur poezin, ja Rasulallah, çka mendon ti për poezi? Ka thonë pejgamberi sasem, poezia është si fjala, e mira prej asaj është e mirë, edhe e keqja prej asaj është e keqe. Për këtë arsye kanë thonë dietarët islam, poeziet të cilët janë të mira dhe janë të lejuara në islam janë pesë lloj. E para prej atinve, ajo poezi që e përshkun kosmosin dhe tregon mrekullit e Allahu që Allahu i ka kriju ose në kosmos ose në njeriu, këto poezi janë halal. Si për shemëll, ka thonë një poet arab, wal ardu fiha ibratun lil muatebir të khbiru ansun i melikin muktede. Tha dhe toka, edhe toka është një mësim apo është një mrekulli e Allahu që të regon që Allahu është ai fuqiplo, është ai cili ka kriju çdo sen me taktimin e ti. Tusqa bima'in wahidin ashjaruha wa buqatin wahidatin qararuha. Tha interesant kjo tokë është. Tha këto drujt dhe këto pemë që janë në sipërfaqen e tokës, tha kejt ujiten me një ujë. Tha nuk ka prej atinve dizel apo benzin. Tha kejt ujiten me një ujë. Wa shemsu wal hawa u lejse jehtelif, wa ukluha muhtelifun la jehtelif. Tha dhe dili ash i një loj që i rezit gjith lojet e pemve, po ashtu dhe ajri ash i një loj që e thithin një loj ajri. Tha po mrekulli ash se kejt ujiten me një ujë, kejt rezitën me një dil, edhe në fund thot fritët i japin të ndryshme. A nuk të regon se aj që i ka kryu ash fuqiplo? A nuk të regon që aj ash fuqiplo? Për atë Imam Shafiun
kur e pyetën për Allahun subhanahu wa taala, tregon se Allahu ekziston apo nuk ekziston. Kur e pyetën ateistët, ai u argumentu me fletat e imanit. Tha fletat e imanit i hajnë kafshë të ndryshëm. Kejt një ushqim, çdo njëri prej atinve tha e jep fritin e ndryshëm. Me fletat e imanit, tha i han edhi apo dhia, tha i dhe jep qumsh. Edhe qumshti i dhis nuk ka si qumshti i delës. Tha edhe fletat e imanit i han krimi, një loj krimi i cili del prej ati më ndafshi, tha dhe qet më ndafsh. Tha në të ndalet bleta, tha i dhe jep mjon. Tha një loj ushtim, prodhim të ndryshëm. A nuk tregon se Allahu është fuqi plot që e ka bon këta? Këto loj poezi, të cilët ta kujtojnë fuqin e Allahu, të cilët ta afrojnë të Allahu dhe të njoftojnë me vetën tonë, këto loj poezi, jo që janë të ndaluar, po këto janë të preferuar. I dyti loj i poezive që janë halal, ka thonë haqit duke shkun haq që i thojnë poezi, që i thojnë ilahi të bukura, që ja përmallojnë muslimanve qabër. Edhe këto poezi janë të preferuar dhe të lejuar. Si për shemëll, thojnë mashamu më kësiduna kella wala halabu, lakin li mekkete minna tërhalun në gjubu, ummul kura lestu ensa, idh të karribuni, wa dumu min fërhi fi hijri sobebu. Tha wallahi se na nis aspen sham, aspen haleb. Tha nuk kena mundal, devët e tona nuk ndalen veç në Mekke. Tha kur pëm të kujtohat se ku ka me shku, tha lotët prejtësivit tim, tha sponalen duke lotu, prenin tim për ma ulin këto lot. Këto janë që i parmallon musliman me shpijen e Allahu subhanahu wa taala. Këto loj ilahi apo këto loj poezi janë të preferuara, janë të preferuara dhe nuk janë të ndaluar. Loj i treti poezive që janë halal janë ato poezi të cilat ta kujtojnë qëndrimin për Allahu subhanahu wa taala. Ato poezi të cilët nuk të bojnë që lakmojsh këtë dunja, po e kujton një ditë kur qëndrojsh për Allah subhanahu wa taala. Pra transmetoa atër një njeri të Ahmed ibn Hanbeli dhe i tha: ja imam, më tregon çfarë vendimi ka pa shëriatin dhe i kongës. Imam Ahmed ibn Hanbeli e pyti këta dhe i tha: si për shemëll, për çka e pyti si për shemëll? Për arsije se konga është një loj poezi dhe i donte ta dinte se cilën loj të poezis e ka për qëllim. Edhe kjo përgjith Imam Ahmed ibn Hanbeli dhe i tha: idha ma kale li rabbi, ela të stahji fe tahsini, wa të khfidh dhëmbë min el khalqi, wa bil isjani të atini. Tha për shemëll, nëse më thot kjo vargji këtë kuptim e ka, tha nëse më thot Allahu, a nuk e turp ti që mban gjuna, që gjunajnë tan e mshen prej krijesave, a bër para mua e mdel me gjuna? Imam Ahmed ibn Hanbeli e kapi mekrën e ati dhe janisi me qaj dhe përsërit ke këta dhe i thoshte: ela idha ma kale li rabbi, ela të stahji fe tahsini, wa të khfi dhëmbë min el khalqi, wa bil isjani të atini. Do me thonë, edhe kjo kiloj i poezive është halal dhe është i leju. Loj katër i poezive që është halal apo dhe është i përferu, ato kanga apo ato poezi dhe ato ilahi që thohen në rastin e dasmave. Do me thonë njani prej neve thot: po thua a kjoat kënonga vetëm dasma? Neve ma shumë dasma në theri dhe urimet më shumë qohën dasma. Për këtë arsije duhet me dalu dhe me pas parasish, se nuk jemi duke fol për muzikën, po tash jemi duke fol për poezin. Parasije se edhe ilahit, edhe kankat dhe recitimet janë poezi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith që e transmeton Imam Bukhariu, Aisha radiallahu ta'ala anha, tha ja Rasulallah, tha kesh me një darsëm që u martu njani prej ensarve. Qka i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam?
فيا عائشة أما كان ماكم له فإن الأنصار يعجب مولاه فانوك پات ديكوش مرتي تو دني ويش انوك پات ديكوش ديچكا ميو دفرو فا پر عرسي يسن سارت اكام چف دفريمي درسا نوايتين مسند احمد ذا امام طبران ابيتي عائشة پیغمبر صلى الله عليه وسلم ذا ايثا يا رسول الله سي پر شيمل چكا مي ثون نند عرسا چكا دو مي ثون چكا مي تي بو ثو چي مي پاس پاس ديچكا ميو دفرو Si për shemëll, qka me thonë, pejgamberi sa se më tha, si për shemëll, me thonë, etajnakum, tha hajjuna, nu hajjikum, tha kemi ardhë, përshëndetna, ju përshëndetim, walau lalhin të të sëmra, ma se munat adharikum, tha dhe mus ma pas qenë gruni mirë, tha nusja juv nuk ishte, kaq esh nosh dhe kaq e mirë, ولولا الذهب الاحمر ما حلت بواديكم ذا مس مي باس باس يو التان مس بوكرو كت نوسس يا كيش مي دون ذا سني كيشي با فاسي بار شيم او ذا كشتو مكنو ذا كشتو مي ثون بيغامري صاسم دو مي ثون نانيو تي تر ريفايا تي اي ترانسميتون امام نسائي ترمذي ذا حكيمي غانيوني براي شوغوت بيغامري صاسم që e kanë quajtë Muhammed ibn Hatib el-Juhemi. Ka thonë për nga meri sallallahu alaihi sallam, faslu ma bejnë el halali wal haram, e duffu wa sow, dalimi mes halalit dhe haramit, dalimi mes niqaj dhe zinas, ka thonë për nga meri sallallahu alaihi sallam, me re daire, pasi hekra u kola, dhe me recitu dhe me thonë, Deni poezi, apo deni hilahi, apo deni kam Mirë po këto, në kohën e darsmës Edhe ata për gra e jo për bura Gra, në kohën e darsmës Kanë mundësi me re daire Me ahek ato të neqët o kolla Vetëm se instrumenti i vetëm Që është i lejum kohën e bajrame Kohën e festës Di festave të muslimanve që i ka Dhe në kohën e darsmave që i e kash e preferu Dhe ata për gra, ka thonë me recitu, me thonë poezi dhe konga, që në ta nuk ka, do me thonë fjallë të këshia. E jo prej në mëngjes dërin mbrëmje, jo dhe kojshit mos milon në hat as me fletë, parësie se filoni a martu, a ingratin dështa e ka po gazepin dhe rëse a martu, e pse a gzu shumë vetë kujtonë se kejtë dënjoja janë gzu pse a martu. Jo mërë Allah, Për arsije se pse ti i gzu nuk do me thonë Si kejt dënjoja mu qumë kam Për shka këse ti i martu Për arsije se ndoshta skalojnë ditri javë Kër ta shofmi se ishte nda me filonë Qish mëra gjithat mastraf Edhe gjithat potere që ne kanë bon Edhe gjithat gzim dhe duke këndu Se asinu se na që i kena morë Kër kun shpi nuk e ka pru Mas dijave Nuse ma të keqen shpis kanë pas Para këtë arsije Muslimoni duhet me qenë mesatar Me bo ata që Allahu subhanu atala ja ka leju Dhe mos me bo Ata të cilën Allahu ja ka ndalu Kja është një nimet dhe kja një gzim Kja një fest e cilë Allahu ja qon Allahu këto begati që ti ka qu Nuk do me thonë që Allahu gjuna mi bo Po Allahu ti ka dhonë që ti mi shfridzu Vetëm me mos dhe me ko Vetëm me ko Ko në vet Edhe me mos edhe mos me te i kalu Edhe këto janë kong të cilet Nuk ka fjallë dita në ta Edhe kong të cilet Nuk i bashkan gjitën instrumentet muzikore Përvec se dajires Pa hekurat e saj Ndështë a thojnë se Dajirja pa hekra hitë zban kur gjonë Po normal se bashk këto hekre që i ka Atere i taj kalon kufinin Për këtë arsije dhe ju majnë dhe në mëngjes Qato hekre dhe qato cingle mingle që i ka Hekjani qato Inshallah do ta kontroloni dhe vetën e ju Pesti loj I poezive që janë të preferume dhe janë të lejume në islam Poezi që thuan për gjihad Poezi të cilët thuan Për minzit musliman në luft Parasije se musliman
mos i man duan të edukohen që mos frigën në luft as njëher. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam, fëmijët e vegjël të cilët ishin 12 vjet, 13 vjet, 14 vjet dhe 15 vjet, gjithnja i mirë kënë luft, jo me luftu. Tha me jo adaptu zoni, me jo adaptu veshja ati me zonin e shpatave të cilët luftojnë musliman, me adaptu me atë mat frontin të cilët e zhvillojshin musliman. Edhe poezi me thonë, duke qenë luft në rrugën e Allah, apo me thonë poezi për me nxit musliman në luft kundra armikëve të Allah subhanahu wa taala, ash e preferum dhe ash e lejum. Si që po e shifni, se na i kena zjedh ka një argument. Ato ka shumë argumente, po me ignorë kejt argumentet, sa ba u del edhe nuk argjo. A më do e mos duhet me përmen argument, se na jena pajtu një herë dhe për gjithmonë. Gjdo sen që flitet në islam, duhet me pas ajet dhe hadith. Parasije se për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka thonë, me një hadith që e transmiton imam Tirmidhiu në xhamiun e ti, ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ma kene emru dinikum fe i lej, qka ju intereson qështja e dinit ju, eni te unë se te unë e gjeni ilaqin dhe te unë e keni përgjigjen. O ma kene emru dunjakum fe entum alemu bi. Sa i përket dunja lëkit, dunjas, tha muni me dit ju ma mirë se unë, muni ju me prodhu aeroplana që unë e s'kam dit mi prodhu ata, muni ju me prodhu kjera të ndryshme edhe unë e s'kam dit ata. Unë e kam marrë me jamësu dinin Allah së më në ta. Gjdo sen që të ka të bojë me njeri, gjdo sen që të ka të bojë me dinin e ati, te për nga meri sasem kemi ilaq edhe te për nga meri sasem kemi përgjit. Transmeton imam Tirmidhiu dhe Nesaiu, këtë hadith e ka transmitu Enes ibn Maliki, zili thot, kur kemi qenë duke e bo umrën me për nga meri sallallahu alaihi wasallam vitin e 7 i drejt, tha kur kemi qenë në vitin e 7 i gjretit me bë umrën, me neve gjithashtu ishte dhe Abdullah ibn Rawaha. Edhe Abdullah ibn Rawaha duke hin Mekke i shiqon të mushrikët dhe i thoshte, khallu benil kuffari ansebilihi wa illa nukatil wa illa nukatilukum antenzilihi. Tha o ju qafira, shlone rrugën, lena një rahat të bojmë umrën se pëndrishe, wallahi luftohem me juve dërin fund. Darben ju zilu lhame an mëkilihi wa ju lhil khalile an khalilihi. Tha se wallahi nëse ju na dilnin rrug dhe na pengoni. Tha i ke Abdullah ibn Rawah, dhe nga meri sasem prezent dhe ndëgjonte, tha i ke wallahi si na dilni për para dhe na pengoni, wallahi tha i ke shpatet e tona kan me jakput kokët e jua dhe mik prej mikit juve kena me junda. Për ata më min shlën e rrugën. Omer ibn al-Khattabi e prekte Abdullah ibn Rawahën dhe i thoshte, ja Abdullah, o i biri i Rawah, ka thonë mu apo thu poezi apo knon ti para për nga meri sase, mos kna. Qka thoj ke për nga meri sase? Tha leje o biri ibn al-Khattab, leje o biri Khattabin. I thë kjo Omer, leje, se wallahi këto vargje që përja thot mushrikve të Mekkës, tha wallahi më të ronda janë tha se mi solmu na me shi gjeta në gjokset e atine. Tha leje, leja i birin e Rawahës që të recitan dhe të thot poezi. Këto janë pes loje prej poezive të cilët lejohet në islam dhe preferohet që të thuat. Nëse dëshiron wallahi dashër musliman me dëfru t'i veshin tanë, nëse dëshiron ti me dëfru gjuhën tanë, s'ka problem. Nëse e thue, nëse reciton dhe thot poezi, njënin prej këtin pes loje. Mirë po kujdesu, ke kujdes dhe mos recito poezi të cilët janë edhe këto pes loje, dhe këto janë të ndaluar. E para prej këtinve recitime apo poezive të cilët janë të ndaluar në islam, janë ato recitime dhe referate që lexohen për të vdekurit, recitimet për të vdekurit, apo ato këngat që i knojnë disa treve, disa vende në shenjë pikëllimit. Edhe nëse nuk i shoqëron muzika
këto janë haram, këto janë të ndalua. Parasijës e pejgamberi sasem ka ndalu që të vajtohet i vdekuri, ka ndalu pejgamberi sasem që të vajtohet i vdekuri. E ki është njoni prej njon poezi prej poezive, apo kong prej kongave të cilët i thuat për të vdekurit, edhe këto janë të ndaluat. Disa vende kanë vare se kut bojë me vdek dikosh, i kanë vare disa vende qera që është një grup grave të cilët vinë të shtëpia i të vdekurit edhe janisin me vajtu, thua se zemra atinve ju ka gjithë për këtë vdekur. Mirë po, ato normal se paguen me ro, ato paguen me sahat, edhe ato kajnë edhe vajtojnë, edhe qajnë edhe knojnë, edhe derisa njerëz vinë me pa dhe dalin, ato nuk nalen hit. Ka disa vende këta e veprojnë, edhe po ashtu me të madhe në trevët tona ja kanë fillu këtë adet me rinjall, e cilën adet për nga meri sase me kanë dalu. Kër aqojnë të vorët e pas taj hoqat ngritët ja kënon talkanin. Normal se dhe talkani nuk ka argument në islam me knu, po ka argument talkani me aknu ati, me shkute koka ati dhe me thonë thuj la ilaha illallah para se me i dal shpirti. Mirë po, pasi që aknu e talkanin vdekurit, ngritët thot ka dal, ndalu pak se na kena një rend. Edhe korri i shkollave, parasije se ndoshta ka qenë a imësos, apo ka qenë profesor, apo ka qenë student, apo ka qenë dëmf, leshka i shoqërojnë gra që për nga meri sasem i ka malku ato gra që shkojnë të vërrezat. Po ato ja nisin me recitu vjersha dhe poezi për atë të cilën gjerin i cili ka nda. Këto poezi dhe këto vargje a janë të lejuar në islam? Edhe mëse nuk i bashkan gjitët këtë në muzika, këto janë haram dhe të ndaluar në islam. I ditë i loj i poezive, të cilët edhe këto poezi janë të ndaluar, poezi që i thot me ofendu dikan, poezi të cilët reciton me ofendu dhe me sha dikan, këto nuk lejon. Vetëm një rast nëse prej kësaj poezie apo vjershe ka dobi, atër e lejon. Për jashtim këto poezi ndalohen në islam. Ka poezi njerëz rregulloj, edhe për shembull qytetar njani bot edhe e kesh katunarin, e njani katunar e qesh qytetarin. Këto poezi të cilët riciton, nëse nuk janë hak të vërtet dhe ndje, dhe nëse këto nuk ka dobi prej këtyre, këto poezi e gjithashtu janë të ndalua. Po njoni prej neve ndoshta donë mu argumentu dhe thot, unë e kam lexu një hadith, këtë hadith e kanë nxjerr Imam Bukhariu dhe Muslimi nga një shoku pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e kanë quajt El Bera ibn Malik. Bera ibn Malik që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke qenë luft, i ka thonë Hasan ibirit Thabitit, i ka thonë oh gjuhum wa Gjibrilu ma, ka thonë recito thuaj vjersha që ofendon jo besimtar, ka thonë se Gjibrili është me ti. Atër, kë është, a nuk është kë argument se pejgamberi sasem me kanë zi? Kë argument është e vërtet dhe hadithja është e vërtet. Mirë po, kjo thash, këto recitime dhe këto poezi nuk lijohen në islam, nëse nuk ka dobi prej këtine poezive, nëse nuk i prek jo besimtar, nëse nuk i prek ato të cilët jenë lukë. Do me thonë që nëse ja reciton apo ja nëresh një vjesh vlautan në shenjë me nënqmu ata, me ja përshkujt fizionomina ati apo me ja përshkujt metat e ati, këto poezi janë të ndaluara dhe janë haram. Treti lloj i poezive që gjithashtu dhe këto poezi janë të ndaluara, ato poezi të cilat recitohen dhe thurën, ato poezi të cilat ndreqen për ta lavdru dikan. Nëse lavdron islamin dhe musliman, kjo është e lejum. Ama nëse lavdron një njeri, atë me asi lavdrat atë cilët ai nuk i posedon, gjithashtu këto poezi janë të ndalua. Gjithashtu e katri lloj prej llojeve të poezive që janë gjithashtu dhe këto të ndaluara, janë poezi të cilët në ta ka shirk. Ka poezi të cilët thurën edhe në reqen, mirë po në këto poezi Allahu t'i bëhet shirk. Si për shembull, një poet u ngrit
dhe lavdronte njonin prej prizve ta saj kohë që ishte mbi muslimant e që ishin El Muizu Billah. Ungrit e ata e lavdronte dhe shka i thajte, i thajte ma shite la ma sha etil akderu, thajti qka don e jo qka duhe Allah subhanahu ta'ala. Wahkum fa anta al wahidul qaharu, fajiko dhe sundo se ti e i vetmi cili e ban gjoken kahar. Këto janë poezi të cilët në tanë ka shirë. I thonë, banë qka duesh se nuk bëhet diç tjetër vetëm ti qka thojsh. Jo qka thojë Allahu. Allahu subhanahu wa ta'ala na ruaj. Këto fjalë janë fjalë të kufrit. Mirë po, edhe i thosh të se ti e vetëmi cili fuqia jote është absolute që kanë dush ti e banë kahar. A thu kanë dush ti ke e boni kahar, apo ki vetë u bon kahar. Ki është ti cili u bon kahar dhe shkoj, edhe është Allahu i vetëmi cili Allahu së përna tërë egzistoj. Për ata, Imam Shafiu të regon thot, tha ishtë në të një mbret, tha ishtë në dhomën e ati, tha erë një mis, ju nalë të hunë ati, edhe më pytin që atë moment dhe i tha, ja imam, tha pse Allahu e ka kriju mizën, tha vallaj, tha se pat na ditë përgjigjen, po qatë kohë më kujtu, tha ju përgjida dhe i thash, thash Allahu e ka kriju mizën, që me i nënshmu mbreta, tha për ata e ka kriju, tha për arsije sa unë e tërhinat e ti, tre sekretar po duhet mi kalu miza pas një sekretar, pa mor leje drejten mojën e hunës. Tha Allah subhanahu wa ta'ala, mizën e ka kriju që me i nënçmu ata të cilët nuk janë rrugën e Allah, dhe ata të cilët kanë bon fortifikata deri sa taku është me ata është puna mod. Të kalon një muj duke kërku, duke shkru luqe mu taku me ata. Tha miza asë një luqe si ja ka bo, edhe kiton e midve në kjo qetra tap me dudikon, sa ta mbite kjo qetrëve në treta. Tha Allahu e ka kriju mizet me agalzu fuqien atinve që nuk besojnë Allahu dhe fuqien ati. Pa atë Allahu subhanahu ta'ala në suratul haq, fa inna alladhina tad'una min dunillah, o ju njerëz, ju që ju keni drejtu kiblen atinve të cilët nuk e njofin Allah subhanahu wa ta'ala, atinve të cilët i lutni pos Allah, lej e khluku dhubaba walau i qëtë maula, tha s'kan mundësi ato me kriju asni mis, tha asni mis kan mundësi me kriju jav mis, tha edhe nëse takon dhe të bon me kriju s'kan mundësi me kriju, tha jo vetëm mizën. Tha po s'kan mundësi mizës me jamor ushtimin. Miza ku të bere me një ushtim dhe me zonën për shema, me angazhu një ushtri dhe me zonë dhe me thonë këthete prapa ta që e kimor, s'ka mundësi mizës me jamor. Parësie se shkenstat kanë thonë, miza ku të amore ushtimin e të retë me njëherë. Kjo mrekulli Allah që e ka kriju, kejtve lukëthin ja ka kriju, në barkun e tire mizës në goje ka lukëtin, e të retë me njëherë. Tha Allah subhanahu wa ta'ala, ju që lipni ndim për atinë, ju që kërkoni krenari prej qerve pos Allah, ato s'kan mundësi me kriju asni mizë, s'kan mundësi me kriju asni mizë, e as ushtimin mizës me jamor, pasi që e merë s'kan mundësi me shpetu. Tha edhe nëse takor, tregon një profesor, i qirin me një seminar në Borsaid, tha vallaj në vitin 1952, prej vitin 1952 dhe në vitin 1972, 20 vjetë pun në mos janë të bushke në star ma të mdhej me maru dhe me kriju një mit. Në fund tha në vitin 1972 kanë dal me deklarat dhe kanë thonë, s'ka mundësi askush që jeton si përfaqen e tokës me kriju një insekt nëse është edhe më i vogël se miza. Allahu ka thënë Kurani Kerim, edhe në ato që ju lutni dhe i kini sitë ato, s'kan mundësi me kriju edhe një miz edhe nëse të borë. Për këtë arsije, poezit të cilët në tanë ka shirkë nuk lejon të recitohen dhe janë haram, dhe i pesti loj i poezive
që gjithashtu është haram janë konga. Çka është konga? Tham konga është poezi. Cilët janë ato poezi apo çfarë vargje ka? Ka thonë dietar islam, konga është janë disa vargje që në ta ka fjalë të ndita, në ta ka fjalë të ndita, ose mos pas kanë thonë fjalë të ndita, në ta ka dashuri. Më pak ka thonë konga çka ka, ka thonë e ban triun me mendu një vajzë, edhe vajzën e ban me të mendon për një gjallë. Ka thonë poezi të cilat e bojnë që një gjallë të mendon për një vajzë, dhe një vajzë për mendon për një gjallë, që flasin për dashuri dhe këti loj, apo në këta ka dhe fjallë të ndita, ka thonë këto janë kongë dhe këto janë vargje, që i kanë folë dietart islam, kur kanë folë për kongën, edhe kur kanë folën për poezit të cilat konsideron apo janë shëndru mas në kongë, ka thonë gjithashtu këto poezi, ka thonë recitohen, me recitohen me disa nota apo me një melodi të veçan, që kush e ndëgjon e dalon kongën prej poezis. Do me thonë nëse nëllet njën me recitu poezi thua, a kongë ke a poezi, thot poezi. Nëse njëni ja fillon me knu, do me thonë pak me dredhu zonin. Nëse fillon ki me dredhu zonin, thot kjo kongë. Por këtë arsije thot konga ka qenë ma e preferun pej grave se sa prej burave, për arsije se gratë ma shumë e dredhojnë zonin se burat. Kjo do është definicioni kongës. Qfar qëndrime do me thonë, qfar qëndrime ka pa shëriati ndaj kongës apo islami, qka ka thonë për kongën, cili është loj do me thonë i kongës që është haram, cilët janë argumentet prej Kurani Kerimit dhe sunetit për nga meri sallallahu alaihi wasallam dhe fjalëve të dietarëve islam. Normal, normal thash se ka shumë ajete që flasin, që flasin dhe e bojnë haram. E unë edhe me qenë se pa ta planifiku që sot ti spjegoj katër ajet dhe të mjaftoj me këto katër ajet, mirë po mendoj se ndoshta nuk po mjafton koha edhe për një ajet, po inshallah për këtë ajet në pika qkurta do të flasmi. Ajeti qili flet për kongën se është haram apo është halal është një ajeti në zuratul Luqman, kaptina Luqman. Kaptina Luqman, Kurani Kerim që gjindet, ka zbrit në Mekke me pajtimin e kej djetarë. Pse po e ceki në Mekke? Parasije se maherat ndersin e kalum kemi thonë se konga bo haram në Mekke 21 vit për para se mu bo haram alkoholi. Për këtë arsije dhe kjo sura Luqman ka zbrit në Mekke me pajtimin e kej djetarë. Ajeti i gjatë që ka thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë sure, thotë Allahu subhanahu wa ta'ala: wa minan nasi me yashtari lahwa al-hadithi li yudilla an sabilillah bighayri ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhim. Fa ka disa njerëz të cilët, ka disa njerëz të cilët blejnë tregime boshe për t'i pengu njerëz nga rruga Allahu pa kur një far fakti dhe pa kur një far argumenti, edhe i morin për talje dhe argumente fjallët e Allah subhanahu wa ta'ala. Pra ullaj dashër musliman, ti që ndëgjon kong dhe ti që kënon, ndëgjo që ka po të thot Allah subhanahu wa ta'ala, mos i merë hajgare këto fjallë që ju ne pitham. Tha na kur i thojmë se ka disa njerë që hargjojnë, do me thonë me parët e ati ne blejnë tregime boshe, për tregimet boshe e kanë komentu shok të pejgamberit sasem dhe të bejnë, ka thonë tregime boshe e ka për qëllim kongën. Tha dhe këta e morin pa kur një far argumenti se ju ka leju, tha e bojnë, e ndëgjojnë, e ato edhe kënojnë, tha kur pa nise a ka thonë Allah i lejota jo. A je musliman, a ke besu Allah unë tanë, pse ti nuk nalesh pak me ndëgju dhe me pyta ta, o Zot i madh,
une jam ai që këndoj, une jam ai që ndëgjoj, qka thuti për këtë pun, Allahu të banë selam, në përmes kësaj suratu Luqman, dhe thot disa njerës i kanë ble, tregime boshe, për t'i pengu dhe për t'ja hum rrugën njerëzve, ka thonë vajet të bigajri ilmë, këta e bojnë paku një fargomenti, vajet të khida uzua, thana kur flasmi dhe kur thoj, o ju njerëz, zgjonu, pëndon ju Allahot, mos i bani këto pun, tha ato bojnë hajgare me fjallën ton, a din tha këto ku e kanë fundin dhe ku a vendi, tha ula ike, lehum adhabum muhin, tha ato do të kenë dënim të shëmtum, wa i dha të të lalej ajatuna, Allah u tha nëse donë më argumentu Allah i dashë musliman, nëse donë me ditë ti që Allah u përthët ka nga anë që njerën e pengon prej rrugës Allah, tha po donë argument se si e pengon, se njoni thot ja, unë am goj kong, am su më pengon rrugën Allah, tha ndëgjo Allah i dashë Allah u shka thot, tha wa i dha të të lalejhi ajatuna, tha ti kur t'ja recitojsh dhe lezojsh fjallët e ton, tha walla mustekbiran ke ellem jesmaha, tha bot krije lartë dhe bot se si kur mos mi pas ndëgju këta fjallë. Atinve që ndëgjojnë konga, ato të cilët këndojnë konga, tha kur t'ja lezojsh fjallët e Allah subhanata, bot se sponin, tha ke enne fi udhunejhi wa kra, tha bot se si kur më konë shord, tha febeshiru hubja dhe binelim, tha nëse nuk pëndor dhe shkon në akhirat kështu, tha përgëzoj dhe bani selam, se ata e pret një dënim i dhemshëm, pra Allah i dashë musliman, si konga të pengon prej rrugës Allah, imam Ibni Kajm Gjozi ka thonë, mere provoj ata që ndëgjën konga, shloja një kaset kuran, edhe shloja një kaset muzik, shloja një kaset Kur'an, tha bol ku t'ja shloj shloj një kaset me Kur'an, tha i s'ka sabër dërin fund me prit dhe me bosabër, tha kurse me ashlu një kom, tha i e rëtlon 50 her edhe si bot bol, tha kjo nuk është në pengim prej rrugës Allah, a nuk është kjo që ja ban veshin e ati të ronë me ndëgju fjallën e Allahut për ata. Lehwal hadith, në komentin e kësaj fjallë lehwal hadith kanë ardhur tre komenta. Imam Hasan el Basri u ka thonë lehwal hadith, ka thonë e ka për qëllim ma shëgële kanë illa thua min lehwal hadith, qka të largon prej Allah ash prej lehwal hadith. Ka thonë një djetar që e kanë qujtë Imam Dhahaki, ka thon lehwal hadith e ka për qëllim shirkun, ndërsa Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mesudi dhe Abdullah ibn Omeri, këtë këto sahabe kanë thon wallahi alladhi la ilaha illa hu, pasha Allah që s'ka të adhuruar që e meriton adhurimin posati. Lehwal hadith tha e ka për qëllim kongën. Imam Ibn Qayyim Jauzi ka thon a nuk mjafton vllai dashur musliman komenti shokve të pejgamberit sa sem dhe të binve dhe pasardhësve të tij të cilët kanë thonë se lehwal hadith e ka për qëllim kangën. Ka thonë dhe këto kejt mendime nuk kundërshtrohet njani me tjetrën, para arsye se çdo sem që pengon për rrugës së Allahut subhanahu wa taala është prej lehwal hadith, edhe kanga është një vepër prej veprave që ka thonë Ibn Qayyim Jauzi, një vepër prej veprave që të pengon shumë në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Pa ata nëse i thuë Allahut tan musliman, e Allah i dashur musliman, e ja fal namaz, e ja ndëgjoj Kur'anin e Kerimin, këjt thot kanë mundësi mi lanë, vetë me muzikën kanë problem të madhë së mpelon, këjt kanë mundësi mi lanë, vetë muzikën së mpelon dhe zdi që shmi abon, nëse donë më loj dashur, me di që shmi abon, shumë letashti vetëm ta dish vetën tonë sa peshor edhe ta dish se kusha duke të folë. Allahu subhanahu wa taala të flet, për Allah unë tanë si e njëngje një punë me bo, a i qëri dalë zemrën tonë me ta pasru ti nuk i e njëngje me ndëgju,
ai cili don me të pon gjennet që ja gjemë ndëgju. Njonin pyti tha, a ka në muzik në gjennet? Ka muzik në gjennet. Rivajetet të vërteta ka nalë, edhe këngëtare bile ka. A din kush janë këngëtarët e gjennetit? Këngëtarët e gjennetit janë nusët e gjennetit. Am nusë e ke, am këngëtarët e cilët kënojnë për ato që s'kan kënu në këtë dunja, kënojnë dhe ndëgjojnë ato që s'kan dëgju në këtë dunja. Për këtë ajet, shkaqet e zbriqës të kja jetit, në kanar di hadithet, të di hadithet zinxhirin e kanë të dopë. Mirë po vlenë me i përmenë këto di hadithet, inshallah, që stojnë arabë për istinas. E pari hadith ka thonë, pse ka zbriqë kja jetë për kongët, ka thonë se ka qenë një mushrik në Mekë, e ka pas emrin e Nadhr ibn Harith, edhe e ka blenë një këngëtar, e ka blenë një këngëtare në Mekë. Kur kanë shku njerëz për nga meri sasem duke lexu Kurana, i ka thonë, e janit e unë se unë e kam një vajzë, e cila ju këndon ma bukur se Muhammedi a.s. Për nga meri sasem që ka thonë, që këtë njeri ku të zini, nëse gjeni edhe në qabe i varun në mbulesën e qabës mite, për nga meri sasem krejt rop e bedri si ka mit përveç se dive. Njonin prej këtinve e kam vit Nadhr ibn Harith që ka thonë, a din për çka vëllai i dashur musliman, se ki pat ble këngëtare për mi pengu njerës nga rruga Allahu subhanahu wa ta'ala. I dyti prej atinve që thuat kja jet ka zbrit për ta ash Abdullah i biri Khatali. Për nga meri sasem ka thonë për këtë njeri edhe këta, nëse e zini në qabe në bytne, edhe me dëvërtet e kanë gjithë në qabe i varër për mbulesën e qabët, shokte për nga meri sasem e kanë bytë. A din për çka vëlla i dashë musliman, për nga meri sasem abdir ja ka falë krejtve që i kanë bo pa drejtësi. Pse këtines ja ka falë? Ka thonë se ki e ka pas një këngëtare, e ka paguj dhe i ka dhonë pare, edhe ajo ja ka përshkujt bukurit e vajzave të muslimanve, ja ka përshkujt bukurit e muslimanve që i ka bo që të lakmojnë gjemët në vajza dhe vajzat të lakmojnë në gjemët. Pa këtë arsije për nga meri sallallahu alaihi wasallam nuk ja ka falë dhe Abdullah ibn Khatalit. Imam Ulusi në komentin e këti ajetit vëllai dashër kështu thot, thot e indele këtherine dhe mulgina bi ala sotin wa kat të dafarat il atha wa të fakat il kelimet ul akhjar ala dhe milginaj wa të hrimi mutlakan la fi meqamin du me meqam. Ka dhën të shumita e djetarë, po të gjithë djetarë kja jetë thot flet për kongën dhe të regon se konga është haram dhe nuk është e lejuar dhe nuk është e vërtet se dë njerë lejot dë njerë ndalot. Po ashtu Imam Kurtubio në komentin e këti ajetit ka thonë, Imam Kurtubio kur ka folë për muzikën edhe në komentin e këti ajetit ka thonë, hadha a'la ma qila fi tafsiril aje, pasi që e ka cek mendimin e Ibni Mesudit edhe Ibni Abbasit dhe Abdullah ibn Omerit se këti ajet e ka për qëllim kongën, ka thonën Imam Kurtubio, ki është komenti më i sakt dhe më i vërtet që ka tregu se konga është haram. Ka thonë konga është haram me Kurani Kerim dhe me Sunet. Disa dietare kanë shtu, kanë thonë konga gjithashtu është haram dhe me ijma. E për ato ajete dhe hadithe dhe fjalë shumë të dietare që kanë ngel, inshallah ndersin arshëm do të vazhdojmë nëse donë Allah subhanahu wa ta'ala dhe ban e gjeni sabër. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.